Më të mirë janë ata të cilët jo vetëm që punojnë ditën, por edhe natën lutën dhe mëshirojnë, lutën për mëshirë, po dhe mëshirojnë ata që janë nënta qytetarët. Prisat me na dashtë neve, me dashtë qytetarët, qytetarët me dashtë prisat. Prisat më të këqi janë ata të cilët jo ju rreni, edhe ata ju rreni. Pejgamberi alayhi salatu wa salam thot: "Wa anta nasihu man wallahu Allahu aleikum." Më këshillu me zvete, me dashtë me respektu, atë që Zotë a ka vendu për mi, ka për qëllim parin, me respektu parin, me i respektu e parin, me respektu parin, por parin burrat e mirë, penimeteve të Zotët, dhërata më, për dhëratave më të më dha, të Allah, të ndërëve ti, është mjaprue parin e mirë, të hajrit, e cilën parin e mirë e hajrit, janë ata të cilët, krejt qëllimin e vetë, punën e vetë, mundën e vetë që kanë, e bëjnë dhe hargjojnë në interesat popullit, në interesat vatanit, në interesat qëqëris, në interesat dinit, në interesat të përgjithshme, e jo në interesat ngushta, partijake, apo private, apo personale. Më të mirë janë ata të cilët, jo vetëm që punojnë ditën, por edhe natën lutën dhe mëshirojnë, lutën për mëshirë, po dhe mëshirojnë ata që janë nënta qytetarë. Dhe në të kundërtën, më të mirë janë ata kur janë të lidhë me popullin shumë. Një prej cilësive të mira, të prisave të mirë, është me qenë të lidhë me gjemat, me qytetarë, me popull, me shtresën e oltë njerëzve, me qenë një grështë. Prisat me na dashtë neve, me dashtë qytetarët, qytetarët me dashtë prisat. Kur arrim me qenë një grosht, atëherë është bereqet i Zotit atë, edhe që aty ka rahmet dhe ka anitet dhe ka bereqet. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, prisat më të mirë të juftë, më të mirë të juftë, janë ata të cilët i dëni ata dhe ata dojnë juve. E pse i dëni ata, sa i dëbën me dashtë, është i mirë, po nën mirë, po edhe i dënë ty, sepse ti përdan ata, ti pasilësh mirë me ta, ne sili mirë me prisa, ata silën mirë me neve. Lutë një për ta, ata lutën për juve. Tenë matë mirë, në të kondërten, prisat më të këqi jenë ata të cilët, jo ju rreni, edhe ata ju rreni. Imagjene me dal një pres, edhe me na shah, me na ofendu, me na injoru, imagjene. Po në të kondërten, e o rreni ti, edhe kur dënë televizor, apo kur të kanë rru, e këthen kryt anash, nuk dënë me pa. Pse? Pse u rejnë. E pejgamberi pa thëtë, ata e në prisat më të këqi, sepse a i punën e ka pa. A i vetë të rejnë ty, me u rejtjen e ti, me silit e ti të vrashta, në bënë edhe ty me u rejtë atë. Andaj atë nuk ka bereqet, atë nuk ka rahmet.